Da. Ok. E bine. Organizați. Vete më parshme për janarit të vitit 2021 me hartimin e peticionit, i cili u nënshkrua nga 3054 qytetar. Tre protesta, 10 kërkesa për informacion drejtuar institucioneve përgjese dhe përfshirjen e saj në programin 7 monumentet më të rrezikuara në Europë nga Europa Nostra. Për t'i dhënë vëmendjen që kjo trashëgimi meriton, kemi organizuar disa aktivitete kulturore. Por, rikujtojmë se me 14 shkurt 2023, Kryeministri Rama publikoi projektin për ndërhyrjen emergjente në strukturën e dëmtuar të kësaj ure, duke u shprehur se ky projekt do të financohej dhe zbatohej brenda këtij viti. Por gjatë këtyre 8 muajve pritje, jemi drejtuar disa herë me kërkesa për informacion Ministrisë së Kulturës dhe Institutit Kombëtar të Trashëgimisë Kulturore, të cilët vazhdimisht përgjigjen se janë në proces tenderimi, por asnjëherë nuk na kanë bërë me dije afatet e tenderimit dhe kur fillon ndërhyrja. Me fillimin e reshjeve, kjo ndërhyrje bëhet më e vështirë dhe ura e zogut është më e rrezikuar se kur. Sot, jemi po me të njëjtat kërkesa, kur mbyllen afatet e tenderimit dhe kur fillon puna për zbatimin e këti projekti emergjent. Mbetemi të vendosur për të ndjekur deri në fund këtë kauz, që nuk cënon vetëm kurbinasit, por historin, trashëgimin dhe identitetin ton kombëtar.